dhe ne do t'a shtrim këtë. Prej shumë vitesh është folur, janë harxhuar para, konferenca, diskutime për policimin komunitet. Por e vërteta është që tashmë kjo qasje do të ketë, le të themi, një forcë tjetër dhe duhet ta ndaj për herë të parë me publikun krijimin ju e pat dje një pjesë e punojësve të policisë kishin një logo të re që quhet Forca Kombëtare e Sigurisë Publike. Kjo do të jetë një strukturë e re brenda policisë shtetit. Çfarë do të thotë kjo? Është një farë, le të themi, gjandarmerie. Shikoni. Çu quhet se dikur pati një përpjekje për krijimin e kësaj. E vërteta është që ka pasur që në vitin 2013 kur ne apo karabinierët në Itali. Kur erdhëm në drejtimin e vendit kemi pasur diskutime, natyrshëm që ka një dallim. Kjo është brenda strukturës policisë shtetit. Pra, ne nuk do të krijojmë dy polici, do të kemi vetëm një. Brenda strukturës policisë shtetit, një pjesë e forcave, për shembull forcat e ndërhyrjes shpejt, të cilat u krijuan vitin 1997-98 për nevojat që kishte vendi atëherë, tashmë duhet të ndryshojnë qasjen e tyre dhe prandaj nuk do të kemi më një forcë ndërhyrjes shpejt, por do të kemi forcën kombëtare të sigurisë. Dhe ju marr një pra FNSH-ja do kthehet në jo vetëm FNSH-ja, edhe një pjesë edhe struktura të tjera. Pra do futen edhe struktura të tjera brenda. Edhe struktura të tjera. Këtu përjashtohet RENEA. RENEA do të vazhdoj siç është, sepse e vërteta është që është një histori suksesi, është histori e madhe suksesi. Unë mund të ndaj me ju faktin që agjensitë homologe si për shembull Gjermania, që ka një prej njësive do toja më të mira në Europë, zhvillon në mënyrë të vazhdueshme stërvitje me forcat tona të RENEA-s. Dhe jo pa qëllim, unë zgjodha këtë repart, i cili është një repart elit, për të bërë edhe analizën e sezonit turistik apo të 100 ditëve të mia në kryet ministrisë, por e vërteta është që RENEA është forca jonë krenaria e policisë shtetit. Por ajo që lidhet me forcën kombëtare të sigurisë, po ju marr një shembull. Është e pamundur, Sokol, që po flas policia vendore e Sarandës të përballojë një sezon turistik me forcat e veta, në kuptimin me atë që disponon. Natyrshëm që ndër vite ka pasur, le të themi, transferime, por kjo nuk mund të jetë gjë e pa organizuar. Por ne na ka ndodhur, siç ka qenë rasti i komisariatit të Krujës për shembull, apo në raste të tjera ku na është dashur që me dorë të fortë ndërhyjmë për të vendosur rendin dhe për të vendosur forcën e ligjit. Atëherë forca kombëtare e sigurisë pikërisht këtë do të ketë, pra në momentin që familiariteti i tepërt i policisë vendore me elementet kriminal, me problematikat e sigurisë, pasi vendet vogla, qytetet po pra, vogla, njihen gjithë me njëri tjetrin. Ne të gjithë e dim këtë dhe në fakt nuk është ndërhyrë, atëherë forca kombëtare e sigurisë do të jetë një forcë në drejtimin e drejtë për drejtë drejtorit përgjithshëm policisë shtetit, e cila shkon dhe merr përsipër operacionet, merr përsipër vendosjen e sigurisë publike, shtimin e forcave për sa i përket ngjarjeve të mëdha, për shembull ne kishim samiti u përballua me shumë sukses, kemi ngjarjet e vendeve ndërkombëtare, për shembull ndeshjet e futbollit, të cilat besoj që e keni parë që tashmë ka pasur një qasje të re. Natyrshëm nuk kemi arritur atje ku unë dua atë jemi, me standardin që është e pafalshme që Shqipëria të ndërshkohet me gjoba apo me penalitete, sepse personat pa përgjeshëm arrin të penetrojnë në perimetrat e sigurisë. Ose për shkak pafsisë së forcave të rendit, edhe kjo duhet panama. Tani, e vërteta është që ndryshim ka ndodhur, ende ndryshimi ishte i dukshëm në ndeshjet e fundit. Ende nuk jemi aty ku unë dua, por t'jeni të sigurt që kjo gjë do ndodhi dhe e vërteta është që me që hymë tek sporti dhe gjithmonë ndeshjet e ekipeve të futbollit në gjithë Shqipërinë janë burim konfliktesh dhe
le themi dëmtimit sigurisë publike, duhet jem shumë i qartë, kam qenë i qartë me presidentin e federatës, por do të jemi qartë një moment të afërt edhe me drejtuesit e klubeve të futbolit në Shqipëri, që penalitetet do të jenë shumë të ashpra, sepse qytetarët nuk mund të ndërshkohen në kuptimin e sjelljes disa tifo grupeve caktuara në pjesë të tyre. Po ndalemi shumë të kjo, po siç e dini ka një farë temi. Gjojësha e ndalon policin tjetë prezente brënda stadiumeve, pas federata merë përsi për dhe... E kemi të i kaluar këtë qështje. E kemi të i kaluar këtë qështje. E kemi të i kaluar. Ka qenë një vendimarje disa vide më parë, kur policia o shtetit u tërhoqë nga kjo loj përgjësie, në policia shtetit do të rikthehet, sepse në fundit është përgjësie jonë, çdo loj aktiviteti me një pjesëmarrje të caktuar qytetarësh, është përgjegjësia jonë mbarvajtje e tij. Kështu që në këtë aspekt, por do të kemi kohë. Do të kemi kohë të flasim për këtë. Zoti ministri, ajo që më bën përshtypje është ju flisni për temi aksionin qeliz, pra poshtë në territore që prekin realisht interesat e qytetarëve, duke filluar nga shkolla, shpërndarja e drogës, sezoni turistik. Duhet të thënë që ka pasur një ulje të ndjeshme, do thojë, ndaj aksidenteve rrugore gjatë vitit. Jo se s'ka patur, po ka patur një ulje të ndjeshme. Shtuar këtu dhe faktin që kemi pasur 300.000 makina më shumë. Më shumë. Prandaj po ta them që ka një ulje të ndjeshme të aksidenteve, çka tregon që temi policia është mobilizuar ndryshe gjatë këtyre muajve të fundit. Por siç vetë ju e keni theksuar, kjo nuk ka ardhur duke ndryshuar kërkesat e policisë. Ju keni mbajtur të njëjtë drejtues policie, përjashto temi procesin e vetë pastrimit policisë, për cilën do flasim pak më tutje, por ju keni ruajtur strukturën drejtuese të policisë, edhe qendrore, por edhe kryesisht ato të rreteve, i keni lënë autonominë e dur, që është dhe ligjore, patjetër, të drejtuesve të policisë të zgjedhin dhe ata hierarkinë poshtë. Le të themi, nëse e krahason me të njëjtë periudhë, një viti më parë, vetëm që ka ndryshuar është ministri i brendshëm. Ose më saktë mënyra se si ministria e brendshme, si një institucion patjetër politik, temi ka koordinuar punën me strukturat e policisë. Tani, unë doja dija çfarë ka ndryshuar, sepse këtu kemi patur politikën e dikurshme që ministri i brendshëm vinte dhe temi fuste duart tek policia, ndryshonte strukturat e policisë, shfaqje me pistolet në brez për mënyrë simbolike, po e them këtë. Por, kemi patur dhe modelin para jush, ishte modeli i duarve jashtë. Pra, ministri para ardhës, i brëndshëm, zgjodhi një taktik tjetër. Që ti kushe quante moderne, por njëkohësisht të dështuar për shkak të kushteve të Shqipërisë. Midis tyre modeleve, modeli juaj duket më ndryshe, po na e shpjegoni pak se si është ai. Tani, brenda pyetjes tuaj kishe disa momente, por le të merremi me pjesën e fundit. T'ju them të drejtën, unë mendoj që roli i ministrit, jo vetëm në Ministrinë e Brendshme, por në çdo lloj ministrie, është hartimi politikave, vendosje prioriteteve. Dhe besoj që edhe me publikun, por edhe me ju, mediat kam qenë i qartë që cilat janë prioritetet e taulant ballës në kryet Ministrisë Brendshme. Dhe prioriteti i parë, përveç pjesës së sezonit turistik, besoj që gjithë ndajmë vlerësimin që këtë vit deti dhe breg deti në Shqipëri ishte më i sigurt se vitin e kaluar, apo vitet e kaluara. Për shkak të një rritje të prezencës, mbrapa jush keni për herë të parë jet skit, e përdorura për herë të parë nga policia kufitare shqiptare. To janë nga ato të konfiskuara apo janë vera pasagjerisht? Ato të konfiskuara janë duke u lyer. Po shumë mirë, shumë mirë. Patjetër. Patjetër. Por këto janë le të themi risia që solli ndryshimin dhe që duhet konsolidohet ndër vite, por e vërteta është që deti dhe bregdeti i takon pushuesve dhe nuk i takon atyre abuzuesve, të cilët mund të sjellin dhe raste fatkeqe, si kurse tragedia që na ndodhi verën e kaluar në për fatkeq me protagonist një policë. Po, edhe kjo ishte, edhe më kjo e bën edhe më të rënd pastaj faktin.
Por le të kthehemi tek prioritetet e tjera. Pra unë ju fola për luftën kundër fenomenit të lëndëve, shpërndarjes lëndëve narkotike, fenomenit drogës. E vërteta është që kjo është një betejë që zhvillohet njëkohësisht në çdo vend. Sekretari Blinken, për shembull, ka iniciuar krijimin e një koalicioni global kundër drogës, me një fokus veçantë drogave sintetike. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një shifër të alarmuese të numrit të personave që gjen vdekje për shkak të mbidozës. Pra janë në vitin 2022 janë 110.000 persona nga mosha 18 deri në moshën 49 vjeç që kanë humbur jetën nga mbidoza, nga cilët 2/3 e tyre është një drogë sintetike quajtur fentanil, e cila vjen nga Azia dhe përmes Meksikës hyn në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne nuk jemi ende në këtë fazë. Dhe prandaj qëllimi dhe objektivi im është që ne të dalim përpara kësaj situate. Sepse edhe kanabisi, i cili konsiderohet një pjesë të vendeve jo ilegal, por legal, pra lejohet konsumi i tij. Unë mendoj që është i dëmshëm. Dhe kjo nuk është bindja ime, por është konsult me të gjithë mjekët, i cili në një har kohor 18 muaj deri në 24 muaj sill varësi. Pra dhe sjellja varësi ka çon në nevojën për të përdorur debilituese edhe droga më të forta. Patjetër. Në këtë aspekt ky është një prioritet i cili është i pa në kuptimin është sistematik dhe do të vazhdojë të jetë i përditshëm nga ana ime. Prioriteti tjetër është lufta kundër krimit të organizuar. Ju përmendët diçka me të drejtë sepse edhe eksperjenca juaj është e gjatë tashmë. E vërteta është që shqiptarët, ajo që i shqetëson më shumë, janë këta tipat që pa ne i quajmë këtë fortit e lagjeve, të cilët janë një prej shqetësimeve në çdo rrugicë, në çdo lagje. Ndaj të cilëve në mënyrë të heshtur pa qenë nevoja që ne të publikonim rastin media, kemi ndërmarrë që prej ditës time të parë në kryesaj ministrie një qasje do të thoja shumë vëzhguse, hap pas hapi, këmb pas këmb, në mënyrë që këta ta kuptojnë që koha kur këta, le të themi, bënin dëme në komunitetet e tyre, në lagjet e tyre, ka përfunduar. Dhe vërteta është që, dhe unë mund t'ju jap shembuj, po do na duheshin orë e orë, për t'ju informuar se si në zonat saktuara, në qytete problematike, për shembull Vlora. Po më bëri përshtypje vizita që bëte takuat atë viktimën e dhunës. Do ju flasë për atë. Po se më bëri përshtypje edhe fakti që kur mora vesh që prindi i njërit prej dhunuesve të dyshuar, le të themi, sa ata janë akoma në proces hetimi, ishte një antar Këshillit Bashkiak të Vlorës dhe ishte e partisë tuaj. Pra, kam përshtypjen që dhe mesazhi që u dha që koha e pandërshkueshmërisë ka përfunduar. Tani, rasti Vlorës është një rast për cili duhet na ngrejë gjithë në kohë. Dhe dhuna me bazë gjinore, dhuna seksuale është diçka që në këtë vend jo vetëm që duhet marrë fund, por shoqëria dhe ne, të cilët kemi detyrën për të mbrojtur ata që dhunohen, duhet të reagojmë shumë fort. Dhe prandaj, sa po jam informuar, dhe kjo do të jetë shumë e qartë, sa herë dhe në çdo rast, ndoshta është stili im, por unë do të jem aty. Jo vetëm për rastin fjalë, por edhe për rastet të tjera, sepse mendoj që ajo që na ndodh shpesh është që ne nuk reagojmë në kohë. Pra edhe për rastin fjalë,